5 ditë përpara përfundimit të fushatës zgjedhore për vendoret e 14 majit, kryeministri Edi Rama vijoi turin e takimeve duke u ndalur së pari në Peqin. Ai kërkoi votën për projektet e papërfunduara, mes të cilave edhe për rritjen e pagave dhe pensioneve. Sot Shqipëria është në një moment kthese ku ka filluar rritja më e madhe historike e pagave. Ku mjekët, infermierët, punojësit e sigurisë, mësuesit, sapo kanë filluar të marrin pagat e rritura, të cilat do të rriten në vijimësi deri në prillin e vitit arshëm, kur paga mesatare në sektorin publik të Shqipërisë do të shkojë 900 euro. Nga Kuçova, kryesocialisti sulmoi kandidatët e koalicionit Berisha Meta duke thënë se ata përfaqësojnë faqen e zezë të Shqipërisë. Sipas tij, kandidatët kundërshtar duan të fitojnë bashkitë me qëllimin e vetëm për t'i mbajtur peng. Kandidatët e tyre janë faqja më e zezë ndër shqiptarët. Janë kandidatët e faqes së zezë të atyre të dyve që i kanë marë dhe i kanë vënë për të turur në përbashkitë e vëndit e për të marë peng këtë mund të marim peng. Janë kandidatët e faqes zezë të një gërdale 80 vjeçare. Kryeministri Rama u ndal gjithashtu në Dimal dhe në Berat ku vuri në dukje se drejtësia mund të vonoj, por nuk do të harroj për dyshen Berisha Meta.